Eja motër, eja në Shqipëri, eja në vendin tënd brenda indit tënd. Këtu ka aq dhembshuri, mall, dashuri, punë, aq emocione, aq të papritura, sa kurrkund tjetër, sa nuk numërohen, sa yje ka në qiell, sa disa infinita rresht. Vetëm në Tiranë dhe vetëm te Brryli ke për të parë të rinj të hatashëm me sy të turbullt, që nuk i gjen as në romanet e Dostojevskit, as në filmat e Pazolinit, intriga që nuk do t'ia kishte rrok mendja Shekspirit, aq meselera, idera, plane, ëndrra, gëzime, krime, zhgënjime, premtime, qëllime, dështime, shpresa, realizime, sa nuk i kap dot asnjë penë, asnjë ngjyrë, asnjë tingull. Eja motër, shqiptarët janë njerëzit më të fuqishëm nën diellin, ata janë të gjithë tigra e luanë, por fuqinë, energjinë, imagjinatën, po i shpërdorojnë. Eja t'i mësosh, luanët, tigrat, shpejt nuhasin, shpejt kuptojnë, shpejt mësojnë. Eja motër, eja, mos ngurro, mos ki frikë. Eja mësoji vëllait sipërmarrës të respektojë të punësuarit. Eja thuaji se nuk mund të bëhet milioner për 3 muaj, se pagimi i taksave është në të mirë të tij, se dollarët dhe eurot nuk fitohen nga 100 e 100, por një nga një. Eja motër, eja prej hapësirës së pamatë. Eja mësoje moshataren se zyra ku punon nuk është pasarelë mode ku shkohet me kërthizë e kurriz për jashta. Eja thuaju miqve e mikeshave se për asnjë faj, gabim apo meritë, në çdo rrethanë apo kombinim rrethanash, sado fatlume, me të qenët emigrant, sado të fitosh, nuk del dot kurrë nga pusi i errët i mediokritetit social. Eja motër, po të thërras me llaftar, eja shpejt sa është gjallë Shqipëria. Mos i dëgjo albanocidët, ata gënjejnë, ata nuk duan të vish ti pa e vrarë të bukurën Shqipëri. Ke për të parë, kur të jesh ti këtu, pak nga pak i korruptuari do mësojë të skuqet do nisë të ketë turp, polici do të jetë më pak i vrazhdë, politikani budalla do nisë të heshtë, shkarrashkruesi i gazetave do ta shpjerë penën në muze, opinionisti do futet në një shpellë ku do falet për shpëtimin e shpirtit nga marrinat që ka thënë e nuk do të dalë më kurrë prej andej. Eja motër, eja, ah, po erdhe, po erdhe, ahere soje do buçasë, prej dhembshurish një yll së brendi, e pamje e lumtur do më ngjasë, sikur ta shihja përnjëmendi.